Opozita nuk vjen dot në pushtet me Sali Berishën. I drejtë apo jo vendimi ndërkombëtarëve, ai është i izoluar nga SBA dhe Britania e Madhe. Dhe ky hall i Berishës nuk mund të jetë hall për shqiptarët. Pasardhësit e Berishës e kanë siguruar të ardhmen e tyre dhe se si e kanë mundësuar këto u takon atyre ta sqarojnë. Opozita nuk mund të jetë mburoja askujt përveç se të përfaqësojë interesin atyre që e kanë votuar. Opozita nuk vjen dot në pushtet me Ilir Metën. Fotot dhe videot në majt maleve, paraleleve dhe motorve me katër rrota tregojnë një sjellje jo normale të një njeriu që ka humbur kontakt me realitetin. Se e bën nga halli apo se ashtu i thot mendja, ky prap nuk është halli shqiptarëve. Po të shtosh kësaj dhe problemet me Dumdumanin, siç e quan ai, kemi një situatë të ngjashme me Berishën, ku problemet personale të një individi tentohet të bëhen probleme të gjithë opozitës. Opozita nuk vjen dot në pushtet me Lulzim Bashën. Lulzim Basha është shembulli i një lideri që veç pret që ndryshimi të ndodhë nga mosveprimi. Njeriu që nuk erdhi dot në pushtet kur opozita ishte e bashkuar dhe frymzuar nuk mund të jetë alternativë kur përfaqëson copat e copave që dalin nga ISHPD e Madhe. E vërteta flet qartë, është e pamundur që skena politike të ndryshojë në këto pak muaj që kanë mbetur deri në zgjedhjet e ardhshme. Opozita e fragmentuar do të vijojë rrugën e saj pa krye drejt humbjes së radhës. Koston e kësaj pengmarrje nuk do ta paguajnë treshja e lartë përmendur, por çdo shqiptar që pret votojë për një alternativë ndryshe dhe më të mirë se ajo e Edi Ramës. Shënim për të mos lodhur gishtat e militantëve të tre grupimeve të liderëve që kam përmendur më lart. Jo, nuk jam unë zgjidhja. S'kam thënë ndonjëherë që jam, as kam pasur ndonjëherë ambicie që të jem. Madje as nuk kam ndonjë zgjidhje konkrete për të propozuar, por në hapësirën time ndoshta kam të drejtë të shfryj për qeverisjen më të korruptuar dhe opozitën më të pashpresë që ka njohur ky vend.